Shqipëria vendosi sot të forcojë masat mbrojtëse përballë koronavirusit në marrëdhëniet me Britaninë e Madhe. Udhëtimet ajrore me atë vend janë pezulluar dhe udhëtarët duhet të karantinohen për 2 javë. Komiteti i ekspertëve vlerësoi se në 4 javët e fundit që situata ka paraqitur një qëndrueshmëri lidhur me rastet pozitive të infektuara për 100 mijë banor dhe përqindjen e pozitivitetit të rasteve. Përqindja e shtretërve në spitalet COVID është afro 70% dhe përqindja e shtretërve në reanimacione është 25%. Sot kemi filluar me testimin e shpejt në Tiranë, në komunitet, në 6 pika të identifikuara për të kryer testimet në komunitet sipas një sistemi të mirë organizuar me mjekun e familjes, me regjistrin elektronik të fashave orare ku qytetarët të cilët janë pjesë e indikacioneve pra për 5 ditët e para të smundjes dhe ku mjeku i familjes vlerëson se duhet kryej testimin e shpejt pra të antigenit, vinë në këto qendra shëndetësore, në pikat e testimit të cilat janë përcaktuar për ta kryer në kohë reale dhe më pas për të marrë përgjigjen e shpejtë. Specialistët nisën sot testimin e shpejtë në 6 pika të qendrave shëndetësore në Tiranë, edhe në spitalet rajonale në shërbime të urgjencave. Ka filluar përveç testimit klasik edhe testi i shpejtë për rastet që përfshihen në udhëzimin e Institutit Shëndetit Publik. Testimi nëpërmjet metodës klasike të PCR-it vazhdon, grupet epidemiologëve janë në terren për vijimin e të gjithë testimit për sa i përket testeve të cilët kryen direkt nga numri 127 për rastet e hetimit epidemiologjik dhe gjurmimit në teren. Ashtu sikur se e kemi thënë, ne vijojmë fuqizimin e rritjes dhe rritjen e kapaciteteve tona të testimit, të gjurmimit dhe sigurisht me qëllim kufizimin e përhapjes së infeksionit SARS-CoV-2. Çfarë është e rëndësishme është që 6 pikat në komunitet që ne kemi hapur dhe janë funksionale nga sot, krijojnë më shumë akses për të kryer testimin e shpejt. Nga sot ka filluar në qendrat e testimit në pikat përcaktuara dhe sigurisht do të vijojë në gjithë Shqipërinë. Hyrja në periudhën e festave solli dhe kufizimin e lëvizjes së popullatës nga ora 8:30 deri në 6 të mëngjesit, duke filluar nga 24 dhjetori deri më 4 janar. Shkurtimet e orareve janë në fuqi deri më 4 janar dhe më pas do të ketë disa shtesa orarësh për liridalje. Masat e Komitetit Teknik të ekspertëve do të rivlerësohen në mënyrë dinamike nëse do të jetë nevojshme dhe do të merren masa të reja për mbrojtjen e shëndetit të popullatës. Shqipëria ka shënuar deri tani afro 1100 të vdekur nga COVID-19 dhe disa 10.000 persona të infektuar. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.